Bashkia e Gramshit ka përfituar një fond prej 40 milion lekësh nga qeveria për rigjallërimin urban dhe social të qytetit. Kryeministri Edi Rama inspektoi gjatë një vizite këtë qytet punimet që kanë nisur një herësh në disa drejtime. Rama theksoi se mbështetja do të jetë e vazhdueshme duke siguruar përzgjerimin e projektit për rehabilitimin urban, me ndërtimin e pedonales, rinovimin e fasadave dhe ndërtimin e rrugëve hyrëse në qytet, nga të dyja drejtimet, Elbasanit dhe Korça. Rruga e re fillon së shpejti dhe është një rrugë realisht piktoreske që e lidh Gramshin ashtu si duhet me pjesën e poshtme nga ana e Elbasanit, po pastaj bëjmë dhe lidhjen tjetër me Korçën dhe kështu që nuk keni vetëm një hyrje dhe i dalje, por keni dhe hyrje dhe dalje nga dy anët. Ne biseduam që me i herë të vazhdojmë me projektin e qëndrës. Tani që undërhy në këtë zonë që ishte një tmerr dhe praktikisht bëhet si qëndër e vogël e qytetit, këtu të bëjmë dhe një shtesë tjetër me një projekt vogël për të rehabilituar gjithë godinat e vjetra, në mënyrë që të marrë një pamje shëmbullore dhe tjetë një qëndër që rezaton shpresë dhe besime dhe këtë tjerët. Në vizitën e ti në Gramsh, Rama u shoqërua edhe nga kryetari kësaj bashkie Drita Ambici dhe Ministri i Energjisë Gjiknuri. Kryetari bashkisë Gramshit tha se rruga e re është një vepër e madhe për qytetarët e Gramshit. Gramshi, i cili shtrihet në luginën e Devollit dhe të Tomoricës, vlerësohet një rreth me potenciale në disa fusha. Për këtë, kryeministri theksoi se me ndarjen e re administrative o territoriale, ky është vetëm fillimi që do ta shndrojë Gramshin në një vend me më shumë atraksion.